të gjithë zgjedhjet në përgjithësi pa përjashtim, i gjithë procesi votimit ka qenë një proces krejtësisht në kundërshtim me kushtetutën e Shqipërisë, përsa kohë kishim dy dekretet presidentit Republikës që ishin dhe janë edhe sot fuqi, dhe ishte një lloj atentati kushtetues që KQZ-ja bëri në bashkëpunim edhe me një pjesë të kolegjit zgjedhor ndaj rendit kushtetues, duke organizuar zgjedhje të cilat në gjykimin tim janë zgjedhje krejtësisht pa ligjshme dhe kundërshtim me kushtetutën. Për sa i përket zgjedhjeve që posaçërisht bashkisë Vaudesë, unë mendoj se shkeljet në këtë bashki janë shkeljet më të rënda, mendoj që ka i gjithë procesin në Shqipëri, sigurisht. Këtë lloj shkeljesh kategorizohen nga shkelje administrative deri në shkelje të rënda penale, të cilat ne mendojmë që organi i prokurorisë do t'i hetojë me kujdesin e nevojshëm. Dhe konsiderohen dhe një farë mënyrë klasifikohen në disa kategori. Ndër shkeljet më të rënda që ne kemi konstatuar, ka të bëjë pikërisht me organizimin e zgjedhjeve, duke përdorur flet votimi që ne dyshojmë të jenë të falsifikuara, apo origjinat e cilave nuk dihet. Kjo për një arsye shumë thjeshtë, sepse pas dëmtimit të materialit zgjedhor, përfshi edhe disa fletëve të votimit, KQZ-ja nxori jashtë përdorimit një pjesë të nxori jashtë përdorimit gjithë fletët të votimit dhe materialit zgjedhor tjetër. Në këtë kuadër u bë porosia në Sloveni për printimin e fletëve të tjera, por që ne nga dokumenta që kemi marrë, duke përfshi një dokument që është nxjerrë nga sistemi i doganës Asikuda, është një sistem i cili është i pamanipulueshëm nga kushdo që mund ketë interes për ta bërë një gjë të tillë. Na rezulton se fletët e votimit në diku në 7 në 8 pa 1 minutë të datës 30 qershor 2019 ndodheshin akoma në doganën e Hanit Hoti. Kjo do të thotë që referuar kodit zgjedhor, fletët e votimit do duhet që të shkonin fillimisht në KQZ, të magazinoheshin, të inventarizoheshin dhe pastaj të bëj shoqërimi i rregull dhe shpërndarja e tyre në drejtim të KZS nr. 6. Dhe prej këtu pastaj do të bëj shpërndarje në përqendrat e votimit. Duke patur parasysh vetë distancën fizike, si nga Hani i Hotit për në Tiranë apo nga Tirana për në KZS dhe pastaj nga KZS në disa qendra votimi tepër të larta që mendoj që janë rreth 2 orë dhe më shumë larg nga bashkia Vaudesë, nuk kupton që votimi nuk mund të zhvillohej fizikisht. Ishte e pa mundur që fletët të ishin në vendet ku ato duhet të ishin për të përdorur për votime, të paktën deri nga ora 3 ose 4 e mbasdites. Ndërkohë ne kemi deklaratat zyrtare të KQZ-s dhe të KZ-s, ku flitet që me përjashtim të një qendre, gjithë qendrat e tjera janë hapur rregullisht dhe votimi po zhvillohet rregullisht edhe në këtë KZ. Ne administrojmë edhe video të cilat tregojnë shpërndarjen e materialeve diku në 7 pa pak minuta të kësaj date dhe pyetja lindësh se çfarë materiale janë përdorur. Është e qartë që ndodhemi përpara një rasti tepër flagrant, rasti i cili sigurisht nënkupton kryerjen e disa veprave penale, duke filluar nga falsifikimi i rezultateve, por këto janë vetëm një pjesë e majës së icebergut të shkeleve që karakterizojnë këtë bashki, për arsye sepse ka edhe shkele tjera, duke filluar nga santazhimet apo joshjet e votuesve, ne kemi administruar deklarata të disa zgjedhësve të cilët konfirmojnë këto fakte. Kemi probleme të tjera që lidhen me mbushjen e kutive nëpër livadhe pas shkollave apo qendrave ku kanë qenë ato. Këto janë fakte po ashtu publike tashmë sepse janë publikuar edhe në rrjetet sociale. Kemi shkelje të karakterit të kushtetues, sepse kemi zgjedhje që bëhen thash pa pasjen e një dekreti presidencial dhe zgjedhjet antikushtetuese edhe prodhojnë dhe zgjedhje dhe mandat të pavlefshëm. Kemi probleme me vetë konceptimin e fletës së votimit, konkretisht referuar kodit zgjedhor dhe vetë praktikës gjykatës europiane drejt njerëzit ku ne i referohemi. Kjo për arsye se Republika e Shqipërisë nuk ka një praktikë të zhvilluar mbi kuptimin e zgjeruar të njënit 25 kushtetutës mbi të cilin bazohet vlerësimi i vlerëshmërisë mandateve, aty thuhet shprehimisht që së pari zgjedhjet nuk mund të konceptohen si zgjedhje të lira dhe demokratike nëse nuk janë pluraliste. Në tërsinë e shkeleve të cilat janë po ashtu shumë flagrante janë edhe fakti që një ndër anëtarët e KZ-s praktikisht ka qenë dhe vazhdon të jetë edhe deri ditën e djeshme, sot nuk jemi në gjendje ta themi,
e punësuar pranë subjektit ku pronari 100% rezultat të jetë kandidat. Për më tepër, kjo zonjë ka kandiduar gjithashtu edhe vetë për antare këshili. Më thënë është një absurditet edhe një parad njëkosisht në kuptimin e parodi, në kuptimin e qesharak, sepse një farë mënyre ajo ka numruar dhe ka organizuar votat e veta. Më thënë që në asnjë vend botës sa do jo demokratik që tjetë, një gjë tillë nuk mund të lejohet. Lidhëm me këtë fakt, sigurisht kodi zgjedhor është tepër i qartë, reforma në 32, 35, 29 me radhë, jemi pra një rasti ku vendimi i KZAZ-s është absolutisht i paligjshëm dhe absolutisht i pavlefshëm për një arsye shumë thjesht, sepse nga 4 vota që duhet kishte, vota e 4 e kësaj zonje normalisht konsiderohet e pavlefshme dhe nuk numërohet për rrjedhimisht edhe vetë vendimi për shpalljen e fituesit është ashtu i pavlefshëm dhe normalisht prodhon një mandat krejtësisht të pavlefshëm. Për më tepër që kemi konstatuar edhe një problematik tjetër që vendimi fillestar i KZAZ-s nuk përmban as emrin e fituesit në kuptimin e kandidatit dhe as emrin e partisë apo forcës politike e koalicionit fitues. Që do të thotë që plotësimi që ne u njohëm që me një lloj plotësimi ditën e djeshme lind pyetja se si është bërë plotësimi, sepse normalisht KZAZ-ja e ka përfunduar misionin në momentin ku jepet vendimi. Dhe normalisht materialet zgjedhor janë dërguar në KQZ. Dhe sigurisht kjo është një rrethant tjetër që mbetet për të sqaruar dhe që do të jenë përsëri organet e ngarkuar nga ligji me sqarimin e kësaj rrethane, por që ndikon drejt për drejti në rregullsinë e këtij procesi. Problemet tjera të panumërta ka patur edhe në raport me shumë antarët, pra kandidat për antar këshilli, kanë qenë dhe antarët komisioneve qendrave të votimit. Përsëri në një farë mënyre, më thënë ata kanë votuar dhe kanë janë kujdesur që njerëzit të votojnë për veten e vet. Dhe madje kanë administruar proces. Edhe kjo është një gjë e cila nuk i imagjinohet që të mund të ndodhë. Në këtë pikpamje nga tërësia e gjithë këtyre problematikave që unë ngrita, do të thënë ne jemi të bindur që mandati i fituar është krejtësisht jo ligjor dhe kushtetues dhe si i tillë nuk do të duhet të vërtetohet dhe besoj që ne kemi besimin që ky mandat nuk do ketë vlerë juridike dhe mendoj se kjo zonë zgjedhore do t'i nënshtrohet një votimi të ri për të qenë në përputhje me kërkesat kushtetuese. Ne kemi përdorë dhe do të përdorim çdo mjet të mundshëm ankimi që lidhet jo vetëm me të drejtat tona, por edhe me përgjegjësinë si qytetar për dhe të drejtën e çdo qytetari për të qeverisur nga organe vendore të zgjedhur në mënyrë demokratike dhe kjo përputhet mbi të gjitha me interesin e përgjithshëm shoqërisë tonë për të patur një sistem qeverisjes demokratike.